Uh, si që qinin dhe në ledin mbrapa meje, jemi në të dhënat e Euronews për garën presidenciale në shtetet e bashkuara. Uh, Joe Biden ka dhejta tani 131 vota elektorale, Donald Trump ka 98 vota elektorale, pra kemi një e përsi të Joe Biden uh, përsa e përket votave elektorale, ndërko votat e përgjishme si shduken nga fotografit nga figurat e dy presidentve, për Joe Biden janë 33 milion e mbi 33 milion e vota, për Trump janë mbi 34 milion e vota. Pra kemi i diferencë prej 1.1 milion votash në favor të presidentit Donald Trump. Këto janë vota totale dhe e elektorale, ndërkohë nëse jetësim si pas shteteve, shtetet e njërosura me të kushe janë ato që janë thirur, e kanë thirur fituesin e tyre, Pra, pra shtetet me të kuqe është Jo, nuk është mirë më në mërimi, por e kanë thirur, dhe nuk ka, projekcioni është i fiton kandidati në rastin e shteteve me të kuqe Donald Trump dhe në rastin e shteteve me blu uh, Joe Biden. Pra në gjithë shtetet e lindjes së shtetet e bashkuara, pra pjesës lindore, mm -hmm. uh, New York, New Jersey, Washington DC, Virginia, është Joe Biden që, që ka siguruar fitoren, në shtetet e mesit, pra po themi, të mesit të shtetet bashkuar të kontinentit është uh, Donald Trump. Ndërko shtetet që janë me njërë roz dhe njërë blu e hapur, janë shtetet ku tregon regon një përsi të kandidatit, por që nuk është akoma e mbyllur, pasi votat që duhet numërojnë mund të ndryshojnë situatën. Dhe në këto, në këto, në këto kategori kemi Floridën, Florida, e cila kryesohet nga Donald Trump me një diferencë prej 400.000 votash ose 4.% .0%. dhe gjithashtu kemi edhe shtetin e Texasit e cili po ashtu kryesohet nga Donald Trump si që ndjekim edhe në ekranin e math me 4.5 milion vota kundër 4.3 milion votave të Joe Biden dhe këtu është në një përsi Donald Trump. Florida dhe Texas kanë të dy bashk të dy bashk kanë 68 vota elektorale që po shkojnë dhejtë presidenti Trump nëse këto vota elektorale konfirmojnë të shkojnë dhejtë presidenti Trump atere presidenti Trump shkojnë në 166 vota elektorale kundo 131 të Joe Biden pjesa përëndimore e Amerikës që është me njërë gri Këtu nuk ka filluar akoma numërimi pasi ka përfunduar më vonë procesi votimit në, në dhe diferencen me ndohet të bëjë Kalifornia e cila është dukshë, cila në zotë zhjede ka qenë dukshëm në favor të demokratve dhe ka 55 vota elektorale dhe më pas shtetet e tjera të cilat do të, do të ndajnë se kush do jetë fitusi. Por, ajo që mund të themi sot është në diferencë nga 4 vite më parë, në 2016, shtetet nuk e ka ndryshuar e, fituesin e tyre. Pra, harta nuk ka ndryshuar. Kjo është sigurisht në favor të presidenti Trump, me gjithë atë shtetet që nuk ka njësur akoma numërimin, mund të bëjnë diferencë dhe mund të ndryshojnë këtë, këtë, këtë faktë. Ndërko, përsa i përket senatit, me blu janë më shumë, pra 23 senator janë demokratë, dhe i tani dhe 39 senator janë republikanë, ndërsa për dhomën e përfajsuzve ose kongresin, 66 janë demokratë dhe 89 janë republikanë, Pra republikanët për marrin kontrolin e kongresit dhe, dhe demokratët për marrin kontrolin e senatit.